Të dashur shqiptar, patriotë mi, ju përshëndes kudo që jeni në botë. Sot do t'ju tregoj origjinën e fjalës vone në shqip. Është një fjalë jashtëzakonshme, fjalë ilire e trashëguar nga fondi indo-europian. Dhe kam gjetur këtë fjalë thjesht duke biseduar me një nga nxënësit e mi nga Lituania. Pra, duke biseduar me nxënësin tim nga Lituania, ai shpesh merrte në telefon prindrit e tij në Lituani, sepse studionte pra larg nga vendi i tij dhe kur ishte me vones për në mbrëmje ku do shkonte, e përdorte shpesh mbiemrin Velus, Velus. Dhe pyes çdo thot Velus, kot për kuriozitet, dhe më thot late në anglisht ose von. Thash me vete, shumë e ngjashme është me fjalën von në shqipes, po me siguri nuk lidhen me njëra tjetrën. Një nga arsyet që dyshoje se kjo fjalë mund të lidhet me Shqipen, ishte nga mënyra se si studenti im e shqipton të fjalën velus. Është një shqiptim i veçantë që gjendet në gjuhët baltike dhe është me një shqiptim nazal si banorët e Shkodrës që flasin, pensa, dhe i shqipton të jo velus, po venlus. Dhe thash ndoshta lidhet pra me fjalën on në Shqip von. Pra në Shqip dhe në gjuhët baltike ekziston pikërisht ky tingull nazal është shumë i veçantë, pra që gjendet në ilirishtën e vjetër dhe në gjuhët baltike. Pastaj hap fjalorët dhe gjej edhe në gjuhën e Latvias, një tjetër gjuhë baltike, dhe atje është vels, që kuptohet është kuptimi vonë. Momenti kur e kuptova që fjala shqipe vonë është shumë ngjashme me gjuhët baltike, ishte pikërisht atëherë kur lexova një libër të botuar nga një studiues i famshëm me origjinë nga Latvia, dhe emri i tij është Karulis Konstantins. Këtë libër ai e ka botuar në vitin 1997, është vetëm në gjuhën latvian dhe mbas viteve 2020 është përkthyer në anglisht. Pra, autorët shqiptar nuk kanë patur mundësi që ta mësojnë lidhjen e gjuhës lituaneze me gjuhën shqipe. Ishte e pamundur. Dhe kjo është arsyeja që jo vetëm etimologët shqiptar, po asnjë etimolog në botë, asnjë gjuhëtar, përfshi dhe gjigandët si Gustav Meyer, Holger Pedersen dhe Norbert Jokli, pra tre gjigandët e mëdhenj, nuk arritën ta bëjnë këtë zbulim dhe këtë e kam bërë unë, sepse kaq vonë janë përkthyer nga gjuha e Latvias, pikërisht këta fjalorë mbas viteve 2020. Dhe jam me shumë fat, pra, që jam i lidhur me student ndërkombëtar. Ju mësoj atyre gjuhë të huaja dhe mësoj për tyre fjalën e gjuhët e tyre dhe pastaj i lexoj në original kuptimin e këtyre fjalëve. Pra kështu e bëra këtë zbulim të famshëm, nuk do e kisha bërë kur, sikur mos kisha vënë re këtë tingullin hundor që është tek folësit e lituanishtes dhe të gjuhës së Latvias, që nuk thon velus, po thon vels me eum. Kjo gjendet gjithashtu edhe në gjuhën polake, ky lloj tingulli, dhe në përgjithësi edhe në gjuhët nordike, pra është një tingull i veçantë hundor dhe gjendet gjithashtu edhe në dialektin e Shkodrës, në gjuhën shqipe. Pra, dialekti i Shkodrës është origjina e përsëris e morfemave të vjetra të shqipes. Ndërsa në dialektet e tjera të Shqipërisë, ky tingull hundor që gjendet vetëm në gjuhët baltike, në gjuhët nordike, në gjuhën polake dhe në gjuhën shqipe të vjetër, pra, ky tingull është zhdukur në dialektet e tjera të shqipes. Pra, ne shkruajmë gabim këtë tingull në gjuhën shqipe vonë. Në fakt, ilire këtë e shqiptonin veu ose von. Pra, kjo nëja ishte gjysëm tingull i shqiptuar, një gjysëm bashtingullore dhe gjysëm zanore, tingull që është zhdukur nga shqipja sotme dhe ka mbetur vetëm bashtingëllorja pastër në, po kjo nuk ka qenë bashtingëllore pastër, po gjysmë zanore dhe gjysmë bashtingëllore. Kuptohet që u eksitova më një herë dhe u sula tek vepra e Holger Pedersenit për gjuhët indo-europiane, dhe aty gjeta pikërisht pra që kjo fjalë lituanishte sipas tij përkon me fjalën shqipe vjel, që do thot për të mbledhur, për të përkulur ato pemët që mblidhen. Dhe është e njëjtë me origjinë e fjalës Ilyrianka ose dragoi i hititëve. Këtë zbulim e kam bërë unë kuptohet me ndihmën e kompjuterave. Pra emri Ilionit
që quhet Ilias, është një emër foljor në greqishtën e vjetër dhe ka kuptimin ai që përkul, ai që përdridhet, dhe është emri I gjarprit, dhe është dhe emri I ilirëve të famshëm. Po ashtu është dhe emri I vlehëve, emri të cilëve ka kuptimin pikërisht banorët e Vilusës, banorët e Trojës. Pra gjuha arumune pra shumë ngjashme me gjuhën shqipe, për një arsye themelore sepse emri I tyre është kuptimi trojan, vilusian. Dhe emri arumunëve ka kuptimin njerëz të ngadalt në fakt, në gjuhën e vjetër shqipe, njerëz që përdridhen si gjarpri. Por atëherë, në kohët e lashta, kuptimi I gjarprit ishte kuptim pozitiv, jo si në ditët tona. Elementet e gjarprit janë gjetur kudo nëpër strukturat ilire, janë gjetur nëpër statujat ilire, madje dhe anijet ilire kishin figurën e gjarprit për të trembur demonët e detit. Pra për marinarët ishte shumë rëndësishme të mbanin simbolin e gjarprit në anijet e tyre ilire. Pra dhe njëherë, si pas Holger Pedersenit, fjala vjel e shqipes, fjala val e shqipes ose dalg, vinë nga një formë indo-europiane, velena ose volona, dhe shpikërisht kjo velena, volona, origjina e fjales vonë e shqipes. Pra sa për dini, kjo fjalë kishte kuptimin e dalgës të valzimit dhe të trupit të gjarprit, dhe varianti me në gjendet fillimisht pikërisht në gjuhët gjermanike. Dhe ky variant, Velena, Volona, gjendet në anglishten saksone të vjetër, Vael. Gjendet gjithashtu, pashtu në gjuhën e saksonve, Vaelan, që do thot të përdridhesh, të valzosh, të lëkundesh. Dhe nga kuptimi lëkundem, hezitoj, është zhvilluar pra si pas studiuesve të Latvias, të gjuhës Latvias, ky kuptim është zhvilluar pastaj me kuptimin vonohem, pra hezitoj, lëkundem. Lëkundem si një val. Po ashtu kjo gjendet edhe në gjuhën slave kishtare, valiti, që do thot të valzosh, të lëkundesh. Pastaj pra të lëkundesh, të valzosh është gjendur edhe në të gjitha gjuhët baltike, po ashtu edhe në të gjitha gjuhët slave, por kuptimi fillestar ka ardhur nga gjuhët gjermanike, pra me në fund, si në shqip, von. Dhe kemi në gjuhën lituaneze veliu, velti, po ashtu kemi valtis, kemi në rusishtën e vjetër volote, kemi në gjuhën letoneze velt, kemi dhe emrin në lituanisht apvalius, që do thot diçka rumbullakët, po ashtu kemi dhe në gjuhën letoneze apals, diçka e rumbullakët, pra me parashtesën ap. Dhe pikërisht, pra nga kuptimi lëkundem, valzoj, erdhi kuptimin hezitoj, dhe u zhvillua kuptimi vonohem në shqip, volna, në shqipën e vjetër, pra, në lituanisht velus, dhe në letonisht vels, me eo, si në shkodranqe, pra në gjuhën e ilirëve të vjetër. Për ta përforcuar këtë, kemi dhe variantin valanda me d në lituanisht. Kjo gjendet edhe në gjuhët slave, një lojse në shqip, val, dalg deti, diçka që rotulohet, përdridhet, dhe kemi në slavishten e vjetër vale, në slavishten kishtare vale, në rusishte val, pra me kuptimin diçka të rumbullakët, diçka që dalgëzohet një lojse në shqip. Po ashtu kemi dhe në gjuhët baltike vilnis, vilnja, vilna, që do thot pra dalg, diçka dalgëzuar, bregdeti dalgëzuar, dhe vetë emri I qytetit Vilnus, pra ka kuptimin vëndi dalgëzuar. Gjë më e bukur është që pra në gjuhët slave dhe në rusishtën e vjetër kemi variantin volna, si në shqip vona, e vona. Dhe pra gjuha shqipe bën pjesë edhe në variantin e gjuhëve gjermanike, edhe në variantin e gjuhëve të tipit satem. Pra, nuk ka një kufi të pastër midis gjuhëve satem dhe ato kentum, si që shikoni. Të njëjtat ndryshime fonetike që ndodhen në gjuhët e tipit kentum, madje edhe në gjuhën hitite, kanë ndodhur dhe në gjuhët e tipit satem, si ato të gjuhëve baltike dhe rusishtja e vjetër. Pra, emri hititve përsëri dhe një herë, Ilyanka ishte emri I lirëve. Kjo është gjë më e jashtëzakonshme dhe me këtë lidhet dhe emri I vonë, ai që heziton, ai që lëkundet si një dalg. Pra, ky është një zbulim I jashtëzakonshëm që e kam bërë thjesht duke u shoqëruar me studentët e mi. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar kudo që jeni në botë dhe mirë pafshim në filmat të tjerë shkencorë.